cilët fëmijë duhet të vaksinohen kundër COVID-19. Manastir Liu sqaron qytetarët. Ministria e Shëndetësisë, Ogerta Manastir Liu, ka shpërndar informacion në lidhje me vaksinimin e fëmijëve, kategoritë dhe vaksinat që duhet të marrin. Në një postim në rrjetet sociale, Manastir Liu shkruan: "Me këtë informacion të dobishëm për kategoritë e fëmijëve që duhet të vaksinohen ndaj COVID-19, ju ftoj të kontaktoni mjekun tuaj të familjes. Ekipet tona mjekësore janë në shërbim çdo ditë javës në qendrat shëndetësore dhe pikat e vaksinimit të përqendruar. Rekomandohet vaksinimi i fëmijëve nga mosha 12 deri në 15 vjeç me sëmundje kronike dhe të gjithë grupmoshës 16 deri në 18 vjeç në çdo qendër shëndetësore apo pikë vaksinimi. Vaksina merret përkundër një karte identiteti, ndërsa fëmijët duhet të jenë të shoqëruar me prindin apo kujdestarin e tyre. Për kategorinë deri në 18 vjeç aplikohet vaksina Pfizer."